Ministria e Brendshme prej kohësh ka nisur fushatën për rekrutimin e të rinjve në forcat armatosura me sloganin "Bëu versioni jot më i mirë", i cili do të zgjasë deri me datën 9 janar. Në qendër personel rekrutimi, shifra flasin për një interes në rritje, veçanërisht dy vitet e fundit, ku të rinjtë nga e gjithë Shqipëria gjejnë mundësi të mira për arsimi apo përfitimin e një profesioni. Fakti që ne kaluam në strukturën e re, kemi një shtim dhe një rritje të numrit në dy garnizonet ose në dy qytetet, në dy prefekturat të Korçës dhe Gjirokastrës. Pra duke kaluar ato nga reparte që kanë qenë në varësi të komandës mbështetëse, në reparte në varësi të forcës toksore, dhe kalimi i tyre në batalione, ka rritur kërkesën e të rinjve për të bërë pjesë e kësaj force. Cila që bëjun për brezin sot është të bashkojnë forcës armatosur, ta shikojnë jo vetëm thjesht si vend pune, po ta shikojnë si një vend që u jep krenari, si një qytetar që i shërben vendit të tij. Përveç mundësimit të sigurt, uniforma u ofron të rinjve rritje në grada dhe përfitime afatgjate. Ditët e para ishin pak të vështira për mua, sepse nuk isha mësuar me jetën ushtarake, isha mësuar me jetën civile, por gradualisht tani po më pëlqen shumë, sepse e ndjej veten të disiplinuar. Jeta ushtarake është diçka e bukur, edhe pse mos e përjetosh. Shumë familjarë të mi kanë qenë pjesë e forcave të armatosura dhe duke parë vazhdimisht një disiplinë, një jetë të re në mënyrë si funksionon çdo gjë, ajo më ka shtyrë fillimisht, por gjithashtu ka qenë dhe një nga ëndrrat e mia për të qenë këtu. Shqipëria prej vitesh kontribon në misione paqëruese. Ajo konsiderohet si vend i rëndësishëm i NATO-s për sa i përket numrit të ushtarëve të dislokuar në misionin në raport me personelin aktiv të forcave të armatosura.